Si necesitas reggaetón, dale. Sigue bailando, mami, no pare. Acércate a mi pantalón, dale. Vamos a pegarnos como animales. Si te dan ganas de bailar, pues dale. En el disco todos somos iguales. Te ves bonita con tu swing salvaje. Sigue bailando, ¿qué pasó? Te traje. Bravo! Baita! Aplaudissem esse minuto, Chongom! Chongom, Chongom! Një duar të rgjire të madhe! Një duar të... Fudrimë në plan të dinjë! Partender! Me gjithë se vjenit vogla, ju nuk e keni arritur lere. Së e aji që do të bëjt gjëmën, qatë bëjt? Jo. El Ministro! El Ministro d'Oro. I arti. Baj, beqa pra të dalë bagja. I arti një kontur gurës Shvarovski. Ja, të ke kemi. U përgjigj. Pa. I tha genës prisë do të thejë përgjigje me shkrim për ilaçin, u përgjigj për ilaçin. U mendua një muaj, bëri 5 sekonda për ta shkruar. Bravo. Nësa për e mund nga kadrën, po pret akoma. Mm-hmm. Grupin e inspektimit merë vetë apo bukur. Çfarë thot? Edhe thot të. Pa. Më umër rast të pika. A vash me kafe moj. Kujtes. Bukur. Thot të. Pa. Ministria e shëndetësisë, do të thosh ti një gërm. Ti je pjesë e këtij momenti solemn apo do kohë të bashkë pasaj ta lexoj se mbarojmë nesër. Lexoj këtu. Lene, ahu, të shiu dhe që le zoti që le bugur, po të... Zoti sa një. Lënda këtë përgjigje. Pa, afro. Këtë përgjigje, ose. Në përgjigje të shpesës tuaj. Do pyjës edhe do ju them, qaf. Jo. Më që ka thotëm. Në përgjigje të shkresës tuaj, a që ka që kajtë këngrije që cimi, thotë mbi mugesën e barit të një mbërsuqëm, kalimin, pra të vlajë dhe motrën që se gjeni do të ilaqin e mikduke violina, se gjeni do të ilaqin Shqipëri për 8 muash, në ka këtë përgjigje. Por, thot që... O zotë Boshajer, marë që ka një të tona, ha? Ky barë, thot, me të njëtin princip aktiv, që këtë se kam kuptuar do të akoma, asë kjo nuk e di vetë, dhe të njëtën formë do, thot, është me një emër tjetër trektar në lisën e barëme dhe të rimbursueshëm, thot. Po, ku është? Emër i trektar i cili është i rimbursueshëm, i kësish është... Ta lezojmë. Pyri doksti të gminë brobido. Fjallë e vërtet. Po. Shumë. Pra, aji që është Mestinjoni, si e kishte? Po. Mestinjon, e keni pyroksi pikdikdin, prak pikdikdite. Oke, bukur. Një sekund, beqja. Një sekund, se u shtëri, beqja këshu. Shpëtova. Jo. Një sekund, minon. Një sekund. Qitëm të setarët. Në performati. Po. Çka më non pyet? Se na ka thon Beqja që ka. Po. Pyet për këtë emrin, pyridoksin bromide. Jo, nuk e ka ashtu, e ka, se mos i katron njerëzit. E ka pyridostigmine. Ah, pyridostigmine, po. Pyridostigmine bromide. A keni pyridostigmine brite? Bromide. Bromide. Aha, vajtëm në 10 farmaci më. Po. Kaq na majtën gjunjët. S'mbrodhëm dot. Ndiqeni pa ka apo jo, ndiqeni. Si jam? Doja të të pyesja, a ke Mestinjon edhe Kalimin? Êshtë Mestinjon, kjo. Ja, Mestinjon. Nuk e? Ja, zbojt fjallë. Zbojt fjallë. Për sa kosh, apo s'ka qënë fare në tregë? Ka qënë në tregë, po ka po që s'është në tregë. Falinderit, mirë pashë. S'ka? Që është Kalimin, e thënë dryshe. Falinderit. Punë mbarësia. Të lutëm, ke nga kjo ilaqi? Jo, nuk s'kam. Keni këtë ilaqin pyridostigmin bromide. Ku mund t'a gjej? Ose ti, në fakt, ka shumë në bërës. Falinderit. Bo, ka që s'ka, pa. Së s'ka? S'ka, do më ne kemi akcent, javim përgjitje deri që nuk ka në distributarë. Ke pyridostigmin bromide, e thënë ndryshe Kalimin. Ku mund të gjej? Së vështirë, sa di unë në mbërë. Ropsh, falinderit. Pyridostigmin, ku me stinoni, në ndjesi të ke ke pak vështirë me gjej. A e ke pas më për para? Jo, asë një herë. Jo, në asë njëri në imë. E njofë si preparat, sepse nga kanë përku shpesh pacientët, po nuk e kam gjetur të. Keni këtë ilaçin pyridostigmin bromide, e thënë ndryshe Kalimin. Ku mund ta gjej? Faleminderit. Si jeni? Dua këtë ilaçin pyridostigmin bromide. Ku mund ta gjej? Prosh. Wow.
Por nuk dhe farmacistët, pa e ditur që ka thënë ministri, nuk sa në s'ka, a zbohet plo? Që zbohet, pa i kërën me zë marë gjokë kënë këpë, nuk ka arë kena 8 muqë, nuk ka. A di gjokë atë farmacistët, u kë i la që e kemi, manë me që e kemi për në shkollë në para 8 muqësh. Non që e pju. Pra, el ministro, uqe, uqe a Tirana. Nuk kam i momen, nuk kam. Po ka, ka në Bari, ka në Vjen, ka në Frans, ka në Holland, në Bruxelles, ka. Maqedoni, ka në Kosovë, ka. Në Angli, në esodi sot quni ujë, pakon, ka gjithandej. Unë them pej, këtë thot në Angli, pej më në Kosovë, ka. Këtu nuk ka. Në Prizren. Me gjitha të, unë përsëri i kam dhe në Kosovë, ditë Beqja, që ti thot në ide për farmaceutike, ta bim Tiran, të më thot farmacin ku është, edhe ti thejmë i qytetarve, sepse gjetë cakojmë ka nërë denuncime pa fund. Jo në të gjitha. Pas ka gogjat smur me të dojë smur. Jo në të gjitha, mos në habit, një po, një jo. Një po, një ndoshta, a ke e bugër, a, shtu bravo. Ta një kalim ke momenti tjetër, kalim ke momenti tjetër që është shumë, shumë interesant. Në që së të, vajza, qendra spitalore universitare në Tereza, ka një tre ditë që bëhet radha move. Po, po. Fikët pleqje plakave. Po. Tu zon, se di që bëhet. Është hap dengu. Po se më... Nami, nami, kemi tre ditë që e mëritorojmë radhe move. Po, më në fund morën vesh. Qa ka ndonë? A ti që morën vesh më në funde? Qa japin faljas? Jo, jo. Ha. Që aty ka radhe morën vesh. Qa fletër? Po për koktime. Po pse majnë radhe, diti pse majnë radhe? Se? Sot e mora veshën. Por qa majnë radhe? Por qa? Po se sot ma than mu. Qa than pra ma thunë? E, ta them fund pare, njëse, të shkuptim ka ta them për njërën ty. Të dim edhe ne shkojmë dhëmë në i gurë, dhëmë rrave. Ja, për ja, për të sejmë ty. Ndi një pak të pamje, ndi një një të pamje. Kjo është qëndre e re konsultat ambulatore në QSOT. Tashmë, në përmjet saj qëndre, qytetarët do të marrin një konsult më të specializuar me mjekun specialist. Koke që pret këtu. Kam 2 orë që pres këtu. Vata brenda hyra bëra vizitën, tash nxori këtej ta bëj analizat. Tash s'ma hapin derën të futet të bëj analizat. Hapi se ta lojë zemra, hapi derën. Ora të lutëm. Ta lojë zemra tash. Hapi derën. Hapi derën. Hapi derën. Hapi derën. Nga cili qytet keni ardhur? Nga Rresheni, Mirdita. Çfarë ore keni ardhur këtu? Sa të gjithë këtu pranë konsultës. Akoma s'keni mbaruar punë? Akoma, i jam planifikuar për të shtruar. Këtu ja shive motra, nuk t'jep kush përgjigje të shtrimit me vete, të konsulta me vete. Këtu kam bërë lamsh. Kam tash 2 javë, Laç, Lezhë, Tiranë. Çfarë ore keni ardhur? Qysh në orën 8 jena qëtu. Qysh 2 ore gjysë këtu? Po. E mbaruar punë? Jo, akoma. Çfarë ore keni ardhur këtu në QSOT? Tetë e gjys. Dhe ora është 10 dhe nuk keni mbaruar punë? S'keni mbaruar. Në nga Vlora vim. Nga Vlora? Po. Qarë ore keni mbërritur sot këtu? Në orën 6. 6 të mëngjezit? Po. Ora është 10 paske 4 orë, prandaj që ke... Po 4 orë dhe nuk e dim se sa, do vej më. Nuk je futur akoma? Jo, s'jam futur akoma. Sot do të bësh një konsult? Po, dua të bëj një konsult. Po, orar të zgjatura shumë. Mbete njerëzit në këmbë aty, për radhë, shtyjnë njëri tjetrit. Dhe sa do presësh? E sa do presë, po do presë edhe një 2-3 orë të tjera. Pastaj do nisesh prapë në Vlorë? Pastaj do nisem prapë në Vlorë. Pastaj do vish prapë nesër në Tiranë? Po, atë punë kam. Skep torë, pare, ski! E një për një të qaj, qaj me ratë rrë, qopë. Atë e mrapa, që informacion. E një kokëtu. U kam nënën të vdekë, tëse nuk e vretë kush me në fare. Këtë thatë kam marrë për shef. Shefin bëma të kuma për të bëma zonje. Jë këtu. Njëna për hëtë. Qarë po interesosh, për një konsult apo... Kam në të vdhenë, ka prunë doktori zemrës. Jam për bombardim, dua vetëm firmën e doktorit, ku të veta uno? Ne jemi nga fundi i botës, kam 4 orë që pa për të tërë. Përse, ke për dializë e këti? Për bombardim. Dalë putem pak se kam radhë.
Po këtu është bërë më keqë, mo, jo më mirë, tjetër flinte, tjetër bëhet. Të lutem se jam nga Korça, po vdes, po më vjen Alivan. Për një film kam 4 orë. Me kë mjekë? Aman. Me kë mjekë? Kam frikë të them, më lerë. Jam në kohë. Ose ja morë shpirtin këtij populli. I shkoj si jeta në rradhë. Ul se s'rritet në gomtit, merren mend se ka film rom. Çka ka atje? Çai çai. Atje është një rradhë e madhe. Po për çfarë mos e mora? Atje pleq dhe plaka i dhat fikën gruzui. Rradh mi rradh, si qyr që ka rradh në vet. Se e di se është puna. Shko me certifikatën direkt për herë pa rradh ta japin. Shko më ku diun çfarë. Blej qumshin sot pa rradh. Merkosin pa rradh. Ti duhet ta marrësh këtë trupi diplomatik se ku e marrën nga rradh gjithmonë po. Ah, se di kë bukur. Mi po mikë menja. Fola me këte, ma nasiliun, bletëzën pundore, vë komprone? Po, ujë, mësje. Spa të drojtë do të mojë, dhe shëma ke e pru këtu, dhim shpital në repullë për jërë. Qa kene rralë ati që sotë? Sa jo në idioni, dhe shmë njëllit 3-400 pensionist bashkë. Qëke ti tha ta bo motra, ta bo motra, ta bo motra, ty thë shë, pa i thë se kom nonë që vjerë pasire po vizit, vje maru pun për jërë, bo më merak. Ke që sotë, ja maru të pun për jërë. Në që dimension paralel jetoni. Ku është kjo është kjo jetë? Në motra dha ta boi un ty tash. Një ti mbledh gjithë. Dëng atje një ti gëpote. Një vudë i roje ke dera katër. Unë apo çu ti boja gup. Gup. Ah, të mosha. Po ti çe e bën në dorë kjo apo lehtë çmë atje me shnet. Nuk ka nuk ishte roje me formë njeriu, ishte si katror. Sa dera e zinte gjithë derë. Po pse është gjithë ajo rradhë? Për të gjithë ato nona dhe baba, pleqje plaka, të rinj dhe të reja që nuk e kanë iden dhe nuk e kuptojnë si kolegu im dhe vajza që pse është kjo rrallë, ju informoj unë se dhe unë sot e mora vesh. Qare? Se në këtë vënd me sa duke drejtoresha e spitalit, Manastirliu, bletës dhe puntojë të tje që janë përkrasaj, ka narua që ka radio që informoj njerëzit, ka televizione, që ka gazeta, ka portale, e drejtje të birin. Më falë, pse kjo është bletës dhe puntore, nuk është dhe dhe ne kemi bletët në një koshere bletës. Bukur, edhe thotë, në vim të paqartësisë së shprehur, po kompronë. Ditët e fundit nga qytetarët që marrin shërbim pranë qendrës konsultative në QSOTO, pra kjo qendër e re që është hapur, sipas të cilës qytetarët mund të bëjnë prenotime, prenotime pra. Pra mund të prenotohemi. Si prenoto për dasmën që në mars për shtator, prenoto. QSOTO informon thotë, siç kemi njoftuar edhe më parë, publikisht se ku janë këto më parë që pa vetëm me telefon mund ta prenotosh. 1 sekond. Ke një numër telefoni fix një, ke një adres e-maili që... A të më thuj se plaka vetëm internet... E, pra dhe mami im, vetëm i këtët adresin e e-maili... Nuk manë men kodet, passwordet... Po, ke dhe një këshu me... Ku ishe mi një 0800-800-800-800... Po, alo, prenotojmë për dasëm... Po, alo, po... Për isu në të link që unë i desha me prenotu... Po, ma e radhën... Po, ge... Në shika, po... Në qonë se zvi unë thuj vjegenti, s'ka si vetëm ruj radhën... Që unë i mërthash... A, më Quni, jo, për Qunit. Pa e ka urgjente se nuk i ma më ujë pilafi. A, qa thot? Në dhjetor. Në dhjetor, po, në dhjetor i thua se ta zënë pasaj dhe ngelimi për mashtë. Pra, është mirë, sigurisht, është bukur që të... Si a shtetit, të kesh një telefon, një adres e-maili, një numër 800 që të rezervosh e gjera. Kush e thakte që ta merrnin vesh ne? Po ja pra po e themi ne tash dhe u sjaru kemi let se këto të spitalit se boshin dot të punë. Zgjidhje po e themi ne. www.prenotovizit.com. Ëh, bravo, bukur. Pra, për gjithë ata që duan të bëjnë analiza që vijnë nga rrethet me të drejtë për një specialist etj etj, mund të prenotoni nëpër faqen zyrtare, a numra telefoni, a ku diun çfarë tjetër. Manastirliu, shpërndaj këto numra, këto adresa, këto gjëra se që ta morin vesh njerëzit. Gjithë ca afishe, çojnë nëpër ca televizion. Afro, shpejt. Ma afër se kaq. Se në fakt dhe nuk e kam menë kjo Manastirliu në vend se kontrolli i lartë i shtetit COVID-u. E, ma ato sa bezdi. Më të ngjitu sa ato kontrolli i lartë i shtetit nuk e. I ka gjithë një 800 euro dom. COVID-u. Të vogla. Që ka njerëz anë, ka njerëz anë. Nuk është një shifër, dëgjoj. Nuk është një shifër e madhe, po kanë tendencën ta nxinë. Po si mundet bot robi për 800 euro do të bëhet? Fliqë robi vetë për 800 euro. Objekt publik po si ka mundësimër në të vënd, kuptonë atë? Kjo është qujtë bletë zapundore për t'i quar aty, apo për t'i marë? Jo, ta dim! Një sekundë, vajza, Për të fut në koshere, apo për të nxjerë nga koshere? Ho, ta qitë, kjo bletë është ajo që të qonë. Po është aji bletë a gjiju që është kjo që mërë mjatë.
Se ka i bletë gjithë. Kush është bletë rritë si juaj që i të heqë? Ja pra një kioshtë të gjëqarë. Diku ke 790.000 euro, po... Të vogla. Ore. Qa o mi gëtë më të mëriti mu për 800.000 euro më riullë më këtu. Din një bohë drejtore e spitali. Edhe ta kontrol i lartë i zhe, mos ta fliqin gojnë për 800.000 euro. Pra, na e po thëmë bukur. E, ne se gjithë se si, për gjithë ata që duan të shmë të ke një vizit pranë në qësë utës, mund të rezervoni në për adresa e-mailër, a shumë për telefoni e tjerë. Mos në një radhët e se du bitë fikët se vapa po shtërëngon. Me këtë fluks vizitash, do i bjeri pas i viti, po duroni. A, do të vi radhët e si Netflix-ut, edhe gurit në beshka dhe në i koronare, do zoti shpëtoni. Lërë qofte, koronare, thash. Se ku qa është koronare, ku se jo është i me unë. Lafte mira të rafte. Ërte nga shkrive. E, natën e mira për shëndetje. Natën e mira të ashtu miqë. Po hikë një mirë. Shmejtë të kemë një mirë. Shriti, nga si një një se mroma.